une dua shumë zduti ndëroj një qinë bura, se një deshta, por a im kalan vjer, po pret mos ajo tjetra po ja bën letrat e Gjermanis. Anonim ju lutem. Për shëndetje, jam 23 vjeqe, nga Macedonia. Dua të ndaj historin time të marrë mendime nga ju. Unë kur kisha 19 vjet, ditën e parë që ja fillova fakultetit, vitin e dytë unë uftova me një djalë. Kemi fol vetëm një javë në internet dhe më një herë u takuam. U dashurova në shikim të parë, po ashtu edhe ai ishte i dashuria ime parë. Ai më mësoi si të dua, por pas një viti na doli një problem. Unë dajtëm, unë nuk u mërzita shumë, zdip se ndoshta nuk e deshta shumë, por ai më telefonojke prap dhe e lam u taku. U takuam, ai prap më tha të jem bashk. Unë kure shifsha smusha pa atë, e doja, por prap filloj me probleme, vetëm një vit ishim bashk. Unë dajtëm prap, por fatkecisht unë kam flet me atë. Mos më ofendoni se për i këtë që e do bën gjithçka. Nëna ime e dinte, por nuk më dinte mu situatën. Nëna ime s'kishte shumë qef se ky nuk kishte as fakultet, por punonte si moler. Çdo ditë ja sjellsha telefonin, ai s'ma kapke. Njëherë mbërtitke, po unë smusha e dorojsha shumë. 3 vjet tu lutën Zot se unë s'kisha mundësi. Fuqi që dë bëj më te për diqka, e e thirësha me dalë zdilke. Shkun 3 vjetë kështu, po ka pak folqmi kontaktet si humsha. Vjetë shkoj në Gjermani, te agja vetë me punu, e kur shkoj me premtoj se kur të vjen kemi me bo me familje. Ke shumë mirë gjdo natë folqmi. Edhe pse mo kur i shkrusha a i rike online, në WhatsApp, edhe kur e vetësha më thojke, hej, tja qështu ke me bo tanë jetën, a tu më kontrolu. Po, dy javë para se me ardhë zdi, për njëherë uftov. Së më shkryke, së më thirke sen, zdojke. Unë gjdo natë tu kajtë, tu falë. Tu lutë në Zot e lash se askush se kuptojke se pse prapë shpresojsha. A i erdi këtu, mu asë se më lajmëroj, thojke me neve kam mbaru. Kur një natë vere hyra në Facebook, edhe rastësisht e pash një vajzë, i komentojke në foto, ajo e Kosovës e në Gjermani. Edhe e bona atë, edhe veta a e ke frajer atë. Tha po, edhe nga i moment, unë beta pa fjallë. I thash pse s'm ke tregu, tha për qef. Thash kur i lumtur s'ki mu kanë kur se m'ki lëndu shumë. Edhe mo me muj s'kem shkru. Na heri shkrusha si m'harove më thojke. Sen s'harot, ama qështu. Mu doke sikur me zor peshtin me bo diqka. Por një nat i tërgova nënës time se si jam unë. Unë djesh shumë keq, zdinte qka me bo, si nëna mo. E di kam gabu, por s'mun dhe mende të heq dorë. Edhe gjata pak më falni, edhe tash pra filluan me fol e thira të unë erdhë. A i kur është afërmeje është ndryshe. Unë e di se më donë, por ndryshon shpejt. Ja nisë me fol, tha unë me atë s'kam kontakt. Dulem një 2-3 herë, por tash prap i njeti u këthy. Unë e dua shumë, zdu t'i ndëroj një qinë bura, se një e deshta, por a im kalan vjerë, po pret mos ajo tjetra po ja bën letrat e Gjermanis. Nuk e di çka të bëj. Kur është me mu, është krejt tjetër. Ama prap më ndryshon, më tha mos u mko me mu. Unë nuk po muj, ama çka s'po mun, çka. Jam në hall të madh, me lot në sy e lutna Zotit të më ndihmoj e të më bashkoj se vetëm atë e dua. Ama s'di çka ka ai, e di që më don. Ama çka ka veç një Zot e di, me falni. Ju lutem mos më ofendoni se cili ka deshdika. Jam në hall të shumë të madh. Më tregoni dikush a thua çka ka në mendje apo plane. Apo ndoshta
pretë këqyr mos pi i bëhet puna me atë në Gjermani, nëse jo, vjen te unë. Faleminderit shumë për mirëkuptim.